Në Amerikë është ajo që të gjithë e njohin si ëndra 1 milion dollarshe, sakrifica dhe punë për gjatë gjithë jetës për të hequr më njanë një shifër të konsiderueshme me të cilën standardi jetesës do të ishte ndryshe, do të ishte shumë herë më i mirë. Në Shqipëri për një futbolist të përfitosh një kontratë 1 milion dollarshe do të dukej as pak e mundur, madje deri në kufit të çmendurisë. Por kjo i ka ndodhur Lorenz Strashit, pas 6 viteve të Partizani, ka firmosur kontratën e jetës në Kuvajt. Lorenz, urime për këtë transferim, faleminderit. Na befasove të gjithve, besoj që edhe vetë ke qenë i befasuar, sepse koha ishte shumë e shkurtër që u realizua. Në radhë parë faleminderit ju, me thënë drejtën ishte edhe për mua shumë e befasueshme, se nuk e prisja. Për 5 ditë është mbyllur çdo gjë, transferimi, kontrata, gjitha këto procedurat. Familja është befasuar shumë normalisht gjithë, nuk pasun se kam pritur këtë transferim, po njëra që ndodhi dhe realisht jam i gëzuar. Ku ishe në momentin kur mësove për këtë interesim, për këtë kontratë e cila nisi të konkretizoi, për ty si e prite, si reagove? Unë kam qenë në banesën time, ka telefonuar menaxheri im Franci Bode dhe më ka thënë që duhet të takoj, duhet të them diçka. Mendova thash që nuk është se sa herë që më merrte kishte diçka domethënë për ndonjë ekip. Më tha kështu, kam diçka për në Kuvajt, po si do ta bëjmë me presidentin që të flasim? Thash unë të parë një duhet të flas me presidentin, se ai do të japë okay për mua për çdo gjë. Pastaj do të jemi dakord bash qoftë si do jenë shifrat e gjitha. Presidenti u tregua shumë bujar me mua, është edhe falendroja zakonisht shumë se ka bërë shumë për mua dhe për familjen time. Është pjesëtar i familjes time, me thënë drejtën, se kam 6 vite me atë dhe kam kaluar sinë të mira, sinë të keqe, çdo gjë. Më tha okay dhe çdo gjë pastaj eci për mirë. E nisëm këtë intervistë në port, është roli i vetëm që nuk e kemi parë Lorencin në fushë, sepse ti përgjithsisht je një lojtar i gjithë fushës. Dhe për të spostuar nga ky pozicion që nuk është i joti natyral, mendoj që të bëjmë një tip loje, meqense kemi edhe vijën e zonës apo vijën e mezit fushës. Mund ta testoj veten kundër një lojtari që vlen 1 milion dollar. Tani më thën drejtën, kam arritë të kem edhe unë saktësinë. Më thën drejtën, kam edhe emocione, po kam përshtypjen që do dalësh ti fitues. Nuk e dim, ta shikojmë. Je gati për sfidën? Gati. Ja Traçi, basta. No. Mbi vi. Që kapën vizën. Të gjuajtjen tënde mbi vi nuk e din qoftë se do rita përsëris, por jo, e precizion shumë mirë edhe ju. Nuk mund vlej 1 milion dollar, po 200 mijë dollar ndoshta edhe 500, se u ofrove mirë. Lorenz, çfarë pret nga kjo aventurë e re në Kuvajt? Është një vend që për ne shqiptarët ka shumë të panjohura. Shiko, kjo është aventura ime e parë jashtë Shqipërisë. Ju e dini gjithë që mezi e kam pritur një aventurë, pavarësisht se kam dashur një kampionat më fort, por që jeta na solli të tilla situata dhe fati nuk ka qenë mua të them më parë si janë bashkuar gjitha gjërat dhe unë nuk kam mundur që të transferohem në një kampionat më fort. Merdi mundësia me u transferuar me një kampionat tjetër si Kuvajti. Më kanë thënë që është futboll i mirë. Ka sportdash shumë tifoz që ndiqet shumë nga shumë njerëz. Tani unë shpresoj që ta mendojmë sa më shpejt në radhë parë me vendin, me rregullat që janë atje, edhe t'jap më të mirën time për ekipin. Edhe ne kemi pritur që Lorenci të transferojë jashtë Shqipërisë, ndoshta në një kampionat evropian. Kuvajti ishte një nga alternativat që ndoshta nuk e mendonim. Përse vjen kjo zgjidhje? Është thjesht financiare, apo është edhe për karrierën, është edhe për të njohur një kulturë tjetër, sepse të gjitha këto të shërbejnë jetë? Unë tani nuk jam, tani të jemi dhe realist, nuk jam më 22 vjeç ose 20 vjeç që të mendoj për një transferim që unë ku mund të rregoj vlerat e mia dhe transferohem pasaj si trampolin. Ajo ka qenë mundësia para 6 vjetësh, para 5 vjetësh nuk është mundësuar, që kështu tani me thënë drejtën duhet të shohim edhe çik anën financiare, se nuk kemi edhe shumë vite sport.
kam diskutuar me familjen para se të na shkruaj kontratën, kam rënë dakord me ato, çdo gjë okay, që edhe jeta jon bëhet, jeta jon familjare të bëhet disi më e mirë, kemi jetesë më të qetë. Dhe kam menduar që kjo do ishte zgjidhje e dur, duke parë që kontrata ishte shumë e kënaqshme dhe ato lekë nuk mund t'i merja dot në Shqipëri. Pavarësisht edhe këtu ke Parizani ishte shumë i kënaqur. Se mi ka mundësuar gjitha mundësitë presidenti Demi, po gjithsesi janë është një tjetër, flasim për një tjetër kontratë atje dhe për tjetër shifër. Do të kalojmë te prova e dytë, që ndoshta mund të jetë edhe hapësira ku do të flasim për Partizanin, për të gjitha ato 6 vitet e tua që ke përjetuar shumë. E nisim provën? Pa tjetër. Deri tani jemi 1-0 për Lorenzo. Igu ke, igu shumë. Që i fix? Jo, igu shumë. Mund të kem pak shanse tani që të fitoj. Hadi, motivohet qik vetën. Po, shumë e letë kjo. Kjo është shumë e letë. Logarita vizën nga... Do t'a japë dhe i mundësi tjetër. Këto janë mundësit që t'i japim vetëm kampionët, dhe? Lorenzi po mjep mundësime fyt, nuk do t'a shgënjej. Jo, prapë shumë e letë, prapë, shumë e letë, shumë e letë. Nuk mund t'i japë dhe mundësit të tretë. Jemi 2-0, kam edhe 2 mundësi për të të barazuar, por ndërkohë doja që i riktheshim pak Partizanit 6 vite. Lorenz, çfarë do të kujtosh më shumë nga këto 6 vite? Ke fituar edhe titullin, keni përjetuar edhe situata me ulje dhe ngritje, si në aspektin sportiv me skuadrën, ndonjëherë edhe në një përplasje vogël me klubin, pikërisht për këtë dëshirën tënde për të testuar jashtë Shqipërisë. Te Partizani kam kalu çdo gjë. Kur them çdo gjë, i përfshi gjithasi të mira dhe të këqija. Jam bërë i keq, domethënë kuptimi që kam pas debate shumë edhe me klubin, përplasje edhe me trajnerët. Normalisht që kur rri me një ekip shumë vite, është si bëhet si familje, edhe në familje ke përplasje. Kur jeton në një shtëpi ke përplasje. Absolutisht, është gjë mos e normale që në një shtëpi. Po ke Partizani është shtëpia ime, është familja ime dhe më thënë drejtën kam një moment para se unë të diskutoshe për kontratën time në Kuvajt. Kam menduar gjë dhe i thash dhe presidentit që më mirë do të vazhdoj të ta mbyll karrierën këtu, po do ta flej mendin, i thash, jam pjesë e jotja, kontratën bëhet si duash ti, i kam thënë. Pavarësisht se gjithmonë kontratat me presidentin i kam bërë kështu si gentlemana. Që kështu këto 6 vite nuk e di, nuk ngelesh gjë më te Partizani ç'a të bëja, fitova titullin kampion që doja shumë, që jo vetëm unë, po kishe kaq vite që biznesi tifozët, ajo ka qenë ëndra jon. Fituam trofeun e dytë Superkupën. Kështu që janë dy trofe të rëndësishëm për mua. E rëndësishme është që unë nga Partizani iki me kokën lart. Edhe kjo ka rëndësi për mua dhe më thënë edhe për familjen time. Cili mund të jetë pengu jot që lë mbrapa në këtë mbyllje të aventurës me Partizanin? Pengu im është vetëm ky kampionat që me thënë drejtë në këtë kampionat që vimi si kampion, domethënë jemi kampion. Edhe nuk do përfundoj ashtu siç e domim ne që ishin objektivet e klubit që të mbanim titullin kampion akoma, po ka shkuar, si them, ka shkuar për mua është keq se Partizani nuk është mësuar me tilla renditje në tabel. Edhe do doja ta mbyllja edhe këtë vit me trofe, po gjithsesi pjesë do mundohem ta ndihmoj ekipin në këto ndeshje që kanë ngelur, sa do jem pjesë e këtyre që të shkojnë Kupat e Evropës. Kupat e Evropës vlerësohen edhe si shpëtimi i sezonit. Është, mund ta cilësojmë me keqja më e vogël këtë. Është trajneri. Është edhe trajneri që sot ik, trajneri Sormani, një nga njerëzit që Lorenz të ka ndihmuar dhe të ka bindur që edhe ti ta provosh veten në një kampionat jashtë vendit, pavarësisht se trajneri do të jetë i pari që do vuajë pasojë se do humbi një prej shtyllave kryesore të skuadrës. Dy gjëra që im ka thënë fillim, do jem dhe i gëzuar tha që ti ose edhe më saktë dhe do të ndihmoj tha që unë edhe të flasë me presidentin nëse do jetë mundur tha që ja themi lav tha që ti bësh një hap parë, dua që ti të televizosh, të bësh hapin tatë, të ndihmosh familjen tatë, të rregullosh jetën tatë. Po njëkohësisht do jem dhe shumë mërzitur tha se do më duhet tha që të gjej një lojtar tha si puna jote tha dhe do më prishë shumë punë. Po
Po gjithsesi tha sa je pjesa jona, tha duhesh të japësh maksimumin. Që këtë gjë besoj nuk i ka munguar dhe jesh i kënaqur me këtë. Një detaj shumë interesant me Sormanin, meqense jemi te tema e trajnerit, sa herë që ai shkel në stolin e Partizanit është aty, një lojtar i Partizanit i krijohet mundësia për të ikur jashtë. Vetëm pak vite më parë ishte Ylber Ramadani, tashmë je ti, ndoshta dhe prezenca. Lorenzo Trashi që është kaq i dashur nga skuadra, nga gjithë shokët e ekipit, nga tifozët patjetër. Ta lidhim pak me Sormanin. Prezenca e Sormanit duket se ju ndihmon edhe juve që të nxirrni në paaftësi tuaj, por ndihmon edhe klubin që të ketë ato përfitimet e veta financiare duke i shitur lojtarët kryesor. Ky është qëllimi në futbollin. Trajneri Sormani është një trajner që kërkon shumë të drejtën, kërkon dhe shumë nga lojtarët e rinj, nëse shihni ai më shumë fokusohet te lojtarët e rinj. Ju keni rastin më konkret është Llanaj. E lojtar, domethënë po ta marrni që nuk është i afërmuar në Super League, se njifte asnjëri. E mori një stërvitje, dha maksimumin e vetë, në regull do luash e ka futë formacion, që këshu është rasti më imi. Pasaj rasti më, që është më, e dim gjithë është Ylber Ramadani që erdi nga Iqi me të ndretën dhe bëri lojtar kontarët. Dhe për këto e meritat e Sormanit, normalisht janë dhe meritat e Ramadanit, po këja dha hapin e parë. Është një guri mirë për Partizanin me të ndretën, shpresoj që ne të kapin Kupat Europës dhe edhe ai tjetë më i qetë dhe të vazhdoj projektin afatgjatë që kam me presidentin Demi, që edhe ai të arri ato objektivet e veta, tjetë dhe i knaqur vetë. Normalisht që është auguri mirë për Partizanin, për pjesën e çunave të rinj, lojtarëve të rinj, që t'i afërmoj dhe klubi të ketë një strategji për lojtarë të rinj që t'i shesi, t'i transferoj jashtë Shqipërisë. Lorenz, për të mbyllur këtë kapitull të Partizanit, me qënë se jemi edhe pranë vijës e mezit fushës, është një pyetje që të gjithë ja bëjmë vetes dhe deri dikush pak ngacmuese. Transferimi jot për momentin nuk u vajt, u bllokua për shkak të pandemisë. Dhe pyetja që të gjithë shtrojnë është si do ta shohim Lorencin tani në fushë? A do të vazhdoj të japim maksimumin sepse ke firmosur një kontratë të re dhe është rreziku që edhe mund të postosh një dëmtim në këtë mbyllje të sezonit? Nga Lorenci çfarë duhet presi klubi, skuadra dhe tifozët? Shikoj, kam biseduar para 3 ditësh me presidentin, që vajta e falenderova për miratimin që dha që unë transferohesha jashtë. Konkretisht kemi fol që dhe presidentin më tha që do më bëhesh i qef, më bëj qefi shumë dhe që më në fund tha mas shumë vitesh sa përpjekesh bashta. Ti tha do ikësh tha dhe do me shpresën që të dhe bësh diçka për jetën tate, dhe familjen tate. Po unë i thash unë duk kam qef të luaj këto ndeshje tash sa kam mbetur, duhet të jap maksimumin tim deri në atë datë që mund të jam. Akoma s'është vendosur data që mund të ikim. Rash dakord me presidentin tani dhe trajneri, me thënë drejtë, më ka thënë direkt mas firmës kontratës, më ka telefonuar, më ka thënë duhet luash dhe për mua, po dhe për ekipin, të japësh maksimumin, që kështu sipas gjë tjetër, me shpresën e Zotit, mendimin e Zotit, të jemi mirë edhe të jap maksimumin tim të ndeshje dhe ta kalojmë sa më mirë. Ke mundësi, bravo. Ke ka vizën. Jemi barazima? Në futbol nuk ka remi, kështu që po e marr pikën për vete. Me qënë se loja është e imja. Lorenz, një kapitull tjetër i jetë pësën dhe shumë i rëndësishëm tani, është kjo në Kuwait. Qëfar di nga Kuwaiti, Lorenz? Qëfar di nga kjo skuadrë e re që do të vesh? Janë 16 herë kampion në regull, janë dhënat përgjithshme, por realisht ke filluar të interesohesh, të gërmosh, të mësosh për... Sa për ekipin ti që është absolutisht ekipi më i mirë në Kuwait. Ka i tifozëri shumë madhe, me thënë drejtën si ekip. Fati im është që më kanë qelluar të dyja soj si Partizani, ekipi më i mirë në Shqipëri dhe ekipi ku do shkoj në Kuwait është ekipi më i mirë atje. Për jetën përgjithësi, me thënë drejtën nuk jam shumë informuar se çka jetë bëhet dhe çka rregulla është, se normalisht është edhe vend ndë islamik. Që kështu nuk jam shumë informuar për rregull, po shpresoj që mund të ambientojmë shpesi tipin që e kam ambientojmë në gjdo vënd. Familja jote është lumëturuar pa tjetër kur ka ndodhur
kjo kontratë e re, si do të funksionosh tani, do të nisesh më përpara vetëm, do të jetosh vetëm andaj apo do të marrësh edhe familjen se? Pa dyshim që familja luan rolin kryesor në këtë transferim, se janë gëzuar shumë, kanë pritur shumë normalisht të vite, dhe ato kanë qenë gjithmonë në bështetjen time, mbrapa me gjithmonë babaj dhe mamaja ime dhe dy motrat, që motrat më kanë këtu studion jashtë. Ja, unë jetoj me të fejuar në këtu dhe me dy prindrit. Unë do iki si fillim vetë, mas 2 muesh, mas 2-3 muesh me kismet zotit mund të vi dhe fejuar, jo mund të vi, por me shumë si do vi. Që kështu do bashkëtoj me të fejuar në tje, rëndësishme që nuk dojmë vetëm. Ke menduar për kushtet si do t'jenë përgjësish në çdo kontratë që fiton jashtë Shqipërie? Është makina, është apartamenti, cilat janë disa nga këto termat ekstra që ka kjo kontratë? Shikoj, në Shqipëri, mbase këto gjëra nuk ekzistojnë fare, me thënë drejtën, po jashtë janë gjërat normale që apartamenti, makina për lojtarin të jenë dispozicion për çdo gjë, që ka nevojë lojtari, që kështu çdo gjë janë parashikuar në kontratë dhe çdo gjë është rregulluar, thjesht pritet që unë të shkoj atje të bëj edhe prezantimin atje, të bëj edhe vizatën mjekësore. Edhe çdo gjë do shpresoj me shpresë zotit të jetë okay. Fitove një titull kampion në Shqipëri, Kadzia në Kuvajt lufton në këtë sezon për titullin kampion. Do të jetë objektivi jot që ta fitosh të paktën në këto 5 vite edhe një herë titullin jashtë Shqipërie? Patjetër, unë gjë e parë më saktë që kam diskutuar me drejtues të klubit të tjerë kanë qenë që ata janë çdo vit për pretendent për titullin kampion dhe janë një ekipet më të mira atje siç ta thash. Janë vend dytë me pikë barabarta me vendin e parë, që kështu do të jetë luftë ashpër, besoj, për titullin kampion, po kam besim që me trajnerin dhe lojtarët që kanë parë atje, ka një cilësi mirë dhe shpresoj që edhe unë kur të bashkohem me unë të arris akoma më shumë cilësinë e ekipit dhe të plotësojmë ato objektivat që ka klubi. Po vetë përfaqësuesit e klubit, drejtuesit kur firmose edhe kontratën, çfarë të thanë, çfarë presin nga ti? Çfarë presin që ti shtosh jo vetëm në cilësinë e skuadrës, sepse cilësia është i padiskutueshëm. Normalisht kam bërë një bisedë paraprake me drejtuesit e ekipit atje dhe me menaxherin tim bashk, kemi folur në WhatsApp kështu në lidhje direkte. Më kanë thënë që si fillim e parë jeni nuk po e besoni që do shkoja, me dhënë drejtë, nuk po e besoni, thoshë menaxherit që duam ta shohim lojtarin, të flasim vetëm me lojtarin. Folëm mbi 30 minuta, diku ke 30 minuta, kemi biseduar gjatë. Më thanë që janë shumë të lumtur, me thënë drejtë, që unë po shkoj atje, do janë tifozët shumë të lumtur që ne po sjellim lojtar si ty tha këtu. Edhe unë normalisht isha i gëzuar nga fjalët që ata më thanë. Dhe ndihem dhe unë ngrohtë normalisht që të më presin sa më mirë. Shpresoj që do të gjej ambient shumë ngrohtë. Dhe duket që po të presim me padurim po pres edhe unë që të paktën të barazoj me Lorencin. Patjetër. Nuk do të jetë shumë e thjeshtë. Por përsëri loja është e imja dhe nëse distanca mund të jetë e afërt, Lorenc mbien keq, por do jemi në barazim. Okej. Okay. No. Lorenci doli nga fusha. Si do që ta gjuash ke fituar. Lorenci doli nga fusha, kështu që u them ta lëm barazimin. Besoj që është barazim numër 2 edhe pse nuk ju afrova shumë Lorenc. E ke nisur karrierën në Gramsh. Futbolli është përgjithsisht sporti i ëndrave, i atyre fëmijëve që ndërojnë një të ardhme shumë të bukur në arenën e madhe të futbollit. Gjithashtu edhe financa për të ndihmuar dhe familjen e tyre. Lorenci vetë, mendon dhe ndonjëherë kur ishte ende një fëmijë duke luajtur në Gramsh se karriera e tij do të vinte në këto stade deri te kjo kontratë faraonike? Normalisht që kur kam qenë fillimet e mia te Gramshi, nuk është se kam menduar tregojmë si çdo lojtar kemi pas ëndra, po jo se kam menduar për shkakun që do arrij këto nivele. Domethënë me Partizanin, me kombëtarin. Po gjithmonë kam qenë shumë i motivuar dhe të them kam qenë më i motivuar nga shokët e mi. Në po flas për pjesën Gramsh. Domethënë gjithë mendonin që jemi në Gramsh, nuk na shef njëri, po unë isha me atë mendimin që do vijë ditë shansi, do vijë ditë me besim të Zotit, do vijë ditë shansi. Erdhi, unë bëra transferimin tim ke Lushnja, që më ndihmoi shumë. Vetëm një sezon, por ai sezon ishte katapultimi jot. Më kanë ndihmuar shumë, jashtëzakonisht shumë. Duhet t'i falenderoj të gjithë lojtarët që kanë qenë duke filluar nga trajneri Ertan Bano,
që më ka pritur shumë shumë mirë nga presidenti Zhaku. Dua të falenderoj gjithë shunat atje, më thënë drejtën, gjithë shunat në Lushnjë që Byzhyti, Canka, Çela, gjithë me radhë më kanë pritur. Ashtë në gotë sa nuk mund të gjithë dhëtë në gotë si ndë një ekip, nuk e pret. Aty ka qenë çdo gjë në regullë, edhe kam bërë disa gola, me 8 gola më duke të mbylla vitin. E vit Super League, jam paraqit mirë, me fati im deshi që Partizani të shifte dhe të arrije edhe një akord me presidentin temi. Dhe pjesa tjetër është histori, e dim të gjithë. Një pyetje 1 milion dollarsh do ta cilësoj unë duke lidhur edhe me kontratën që ke firmosur. Mendon se ky transferim mund të penalizoj pak te pjesa e kombëtares? Je aktualisht lojtari kombëtares. Në ndeshjet e fundit ke qenë titullar, ke shënuar edhe në një gol. Një gol në 3 përfaqësime. Mendon se mund të ketë një lloj penalizimi? Është një pyetje që faktikisht ma bëjnë shumë njerëzit e mi të afër për pjesën e kombëtares, por unë duhet të them që unë ëndrën që kam pas, në sakt dhe ëndra familjes time që të më shifte ditë që unë përfaqësoja ngjyrat e fanellën e kombit tim, e kam bërë. Me thënë drejtën, e kam përfaqësuar pra, pavarësisht se unë dua që të kem vazhdimsinë të kombëtarja. Edhe shpresoj që ta kem. Por i mbes me këtë mendimin që gjithmonë njerëzit thonë që duhet të jesh me kampionat më të fortë që kombëtarja të marrë. Unë nuk e mendoj kështu, mendoj që edhe në Shqipëri s'është të kemi kampionatin të fortë. Domethënë, e kemi të fortë, por nuk hyn te kampionatet më të fortë. Që kështu ishte krijuar mentaliteti që nuk merren lojtarë shqiptar nuk merren. Ja që rasti im ishte u mora, më dhan atë hakun që meritoja. Ja që nuk ekzistojnë fjalët që nuk marrin lojtarë nga Shqipëria, nuk kanë ashtu dhe po që në formë, ta siguroj që të stafi i kombëtares punon edhe shef çdo lloj detaji, çdo lloj lige kur luajnë shqiptarët. Që kështu unë shpresoj të jem në formë dhe shpresoj ta kem atë ftesë akoma. Qofse unë do jem në formë, normalisht do jetë njëri që ka formë më mirë se mua dhe luaj ai para meje. Në çdo gjë i mbetë stafi dhe unë shpresoj që ata të më ftojnë akoma. Tani, qofse s'do ftojnë, është diçka unë s'do kem bërë mirë atë. Unë s'do kem bërë mirë te ekipi ku luaj. Ke folur me dikë nga stafi në këtë moment që transferimi është finalizuar nga stafi kombëtares, nuk po them trajneri reja edhe për shkak të situatës, por të paktën bashkëpunëtor. Jo, deri tani akoma, po kam bindjen që shumë shpejt do kem diçka, do flas me stafin. Normalisht edhe ata do informojnë, që kështu kam vështirë shumë shpejt do diskutojmë. Jemi në fundin e fushës në këtë intervistë me Lorenz Trashin në të gjithë fushën, sepse kështu je i tillë në fushën e lojës kur luan, kështu menduam ta organizojmë edhe këtë intervistë. Një pyetje finale, Lorenz, vetë ti së bashku me të fejuarën tënde apo me familjen tënde, e ke menduar si shpenzojnë 1 milion dollar? Çfarë do të blinin para? Është një pyetje që nuk e kam menduar me si ti përgjigjen, por e para, domethënë gjithonjë që mund të ketë shkuar për anën financiare, e vërtetë që anën financiare është shumë e kënaqshme dhe nuk do jam i sigurt se nuk do ta refuzonte as lojtar, sidomos në moshën që asnjë lojtar kam përshtypjen askush në çdo nivel të jetës në moshën, dhe në moshën që jam, se 28 nuk është se jam më i vogël, e kryesisht te lojtar të rinj, 28, 29, 2 vjet vetë 30, e kupton, dhe nuk jam më lojtar i ri. Unë shpresoj që e para të bëj mirë te ekipi, se pastaj ana financiare do vi vetë nga do rregullohet me kalimin e kohës. E rëndësishme është që unë paraqitem mirë dhe të bëj diferencën aty. Lorenz, shumë faleminderit për këtë intervistë, për kohën që na kushtove dhe shumë suksese në aventurën tonë. Një faleminderit për ju. Faleminderit ju për çdo gjë, për këto 6 vite që më keni qëndruar. Kemi qëndruar si të më pranë në çdo lloj interviste, në çdo lloj pyetje dhe çdo lloj bashkëpunimi që kemi pas bashk. Kemi pas marrëdhënie shumë mira dhe për këtë jam shumë i lumtur dhe do jemi mërzitur që mbase do jemi më kështu në kontakt fizik, po do jemi në kontakt virtual. Dhe ti Lorenci kemi rituar të gjitha. Ju falenderoj gjithë, ju falenderoj. Suksese. Faleminderit shumë.